Ky është një mision që nuk mban erë. Sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Tatanët nuk mbajnë erë, më vjen gjithmonë të përsëris këtë frazat se më pëlqejnë shumë Kolo, po ne tani do shkojmë të marrim pak era dynja. Edhe kur them kështu, do thotë që do të shkojmë në vendet më të largëta të botës, larg Shqipërisë, aty ku historitë ngjashme tona të ndodhin, bëhen edhe filma. Në Kala të Dodës. Do të surprizoj në Florida apo Florida. Se varet është si puna flamurit kjo. Ka qenë një lajm në fakt që ka bër goxha xhiro nëpër botë, sepse e ke parasysh statujën e famshme të Davidit të Michelangelos. Edhe po të mos dua un, jam i detyruar ta kem parasysh se na kanë vënë postë të madh këtu në hyrje të radios. Tani po të kishim qenë ne për shembull në një shkollë publike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do na kishim vënë prangat. Siç ka qenë fati. Jo neve, drejtori të radios, po. Po. Ka qenë ky fati në fakt i një mësueseje të kësaj shkolle në Florida, e cila në lëndën e artit u ka treguar nxënësve të saj statujën e Davidit të Michelangelos. Me sa duket, janë shprehur të indinjuar jo një, jo dy, por tre familje prindrish të nxënësve, të cilët e kanë quajtur të tepruar dhe kanë kërkuar nga drejtori shkollës që mësuesja të përjashtohet. Dhe kështu në fakt ka ndodhur. Duhet të sqaroj që Florida është në këtë periudhë është pakalon në nivele konservatorizmi që ngjajnë talebanëve pak a shumë. Sepse ka një Ron DeSantis që thuhet që është versioni i Trumpit, po pa ato mëkatet që ka Trumpi. Roni i tmerrshëm. Dhe i cili është pak a shumë një Trump i ri dhe bën energjik, i cili ka kthyer Florida në një vend ultra konservator ku ja edhe një statuë Michelangelos konsiderohet pornografi, ku diun ku ka një luftë sistemike kundër komunitetit LGBT, janë pastruar librat e shkollës, të gjithë pra potentohet që të gjithë librat të cilët flasin për evolucionin të zhduken nga shkolla, sepse sipas tyre në shkollë, pra, siç kanë përgjegjësi konservatorët, nuk ka evolucion. Mua më duk një lajm i tmerrshëm. Ka vetëm kreacion. Dhe në kontekstin politik të Floridës është duket gati normale. Dhe imagjino kur një vend, si një shtet brenda një, po është si atentatet që ndodhin këtu. Jo, është si të shkosh, në një nga fshatrat e, ku diun, e periferive tona që mos i vë emrin librasht për shembull. Jo, më pse? Ku ka një në artin e përqafohen. A ke provuar, po themi, në fshatrat e Kosovës, shkosh dhe të flasësh, shkosh me një foto të Michelangelos, e të flasësh për artin. Jo. Jo të migrat të Davidit Michelangelos. Një të themi, ke gjë tjetër t'ja po? Jo, vazhdo, s'ka gjë. Kam unë një me Beethovenin. Që nga gjithë art. I kanë kapur një qime floku. Kujtë mërë? Beethovenin, se ku e kanë gjetur. Po përpiqem t'a lexoj. Por kam fatin e keq që t'a lexoj artikullin në Shqip. Ku e kanë përkthyer me... E kam përkthyer me Google Translate dhe pa e redaktuar fare. Shpresojmë të jetë vërtet pak. Për shembull është një fjali që mund ta jepë të dhëna, po s'njep dot se kanë përkthyer keq. Për shembull fjalën keys, pra Chelsea, në kuptimin e Chelsea kyç. Fjala kyç. Pra kyçit, e një ide e kyç ose një fakt i kyç ka kanë përkthyer brav. Au. Pra faktet brava tregojnë që ky paska studiuar, pra më fal, paska vuajtur nga disa sëmundje, mendohet. Beethoveni kështu. Beethoveni. Është pra prej këtyre bravave u sugjeroi që Beethoveni kishte helmim nga plumbi. Dhe këta dyshojnë që flokët nga flokët e Beethovenit, pra është këta dyshojnë që e ka vuajtur shumë edhe nga veshka. Dhe dyshojnë shumë që përveç veshkës ka pasur dhe një hepatit se B, se të se nuk e di. Derim dje me doshin sa gjëra të tjera, por kuptuan që floku që kishin marrë nuk ishte i Beethoven, ishte një gruaje. Sepse e cila tani mund edhe të shkojt kurohet. Se bëj gart atë kohë kush i marr flokët më të gjata. Aha, një gruaje të epokës së Beethovenit. Po, e nuk e ndjejmë. Ka kapur flokun e gabuar. Nuk e ndjejmë dot.